Mirë se u rikthyet në program, jeni duke ndjekur shtëpinë tonë, unë dhe Julka, Julka me? Tamam. Çapo. Halle mama, shuk isha një hall, po. Tani na është bashkuar siç ju njoftuam pak më parë në studio, Fation Sankollari. Mirëmëngjes, Fation. Mirëmëngjesin. Faleminderit për emisionin. Faleminderit. Faleminderit shumë që jeni sot këtu. Më kishte marr malli për të parë, po ju shefat kemi janë bërë shumë vështirë për të kapur, me thënë të drejtën. Kan mungesë stafi, më duket. Është problem, është problem. Fationi të gjithë. Fation, realisht jam shumë i lirë që sot jeni në program, do bëjmë diçka shumë interesante dhe të veçantë që ti ke zgjedhur për të kombinuar vajën e ullirit dhe peshkun. Tani na shpjegot ti se çfarë. Detin dhe malin. Det e tok. Po. Çfarë do bëjmë? Do bëjmë karpaccio levreku, është një recetë e thjeshtë. Ja, u gëzua këtë le karpaccio. Është një recetë e thjeshtë, ingredientët i kemi ndavolin, limonin, vajën e ullirit extra vergine dhe levreku në freskët, kështu që një do bëjmë kombinim dhe një pjatë shumë të thjesht, por është goxha e shishme. Po të më thonë, karpaccio ja, kaq... është një fileto levreku e prerë sa më hollë dhe e servirur në pjatë dhe me një sos vinegret quhet, por neve mund t'i themi një 75% vaj ulliri dhe 35% është limon. Limon. Kështu që... Shife sa thjesht bëjt, se ka ardhur momentin të bëjmë dhe ne karpaccio tash më të jetën tonë. Pyetja ime, po përfitoj. Vinagretën si e quajmë në Shqip ne? Vinagret. Vinagret është. Se unë kërkoj ti shqiptarizoj, nuk e ka, jo, nuk e ka si term. E pra, okej. Shikon çik, të thash për pjesën nga pjesa kur unë punoj. Tash më shqipun po them një ingredientët janë vaj ulliri dhe limon që bëhet një përzierje që të ketë dhe aciditet që ta pjeki karpaçon filetën e levrekut, por dhe vaj ulliri që jep atë e ruan dhe jep edhe ëmbëlsinë, se ka një veshje. Vaj ulliri i krijon një veshje filetos që të ketë një gjatësi më të madhe, sepse servirja nuk është momentale, ka një procedurë që vjen deri tek tavolina. E kuptoj. Nuk është aq e thjeshtë. Kjo që kjo e ruan. Domethënë kur na vjen në tavolinave? Tani po ti hym teknikave abatitorie etj me radh, ka shumë procedura që vjen tek tavolina. Do dy ditë me të arrit ty tavolinit, por që ka një procedurë më të. Tani më jepni pa grafikën do i lexoj unë përbërësit të cilët ju duan për të realizuar këtë levrek me vaj ulliri, kemi quajtur ne, është një lloj është karpaccio, po gjithsesi është karpaccio, po. Ëh, është karpaccio. Është karpaccio levrek. Karpaccio. Levrek me vaj ulliri, ju duhet levrek diku te 600-700 gram ose një ose varet sa e doni për ju që keni dëshirë ta bëni. Vaj ulliri, ju duhet limon me bollëk, edhe limon dhe vaj ulliri me bollëk, krip, piper dhe na duhen. Un kam shtuar midhër, po mund të shtosh çdo lloj fruti, por që të jetë eksotik, është një shije më për shembull edhe kiwi shkon frut pasioni, po që diçka jafë. Po, që të jetë pak jafë, po, sepse kombinimi duhet të jetë edhe peshku vaj nuk janë, është kur bashkohen bashkë është e ëmbël. Duhet një gjë më e afërt. Për ta thyer. Po, për ta thyer, përveç pjekjes që i bën limoni duhet edhe një frut për ta thyer. Fakton tani ne këtë mund ta bëjmë në shtëpi apo jo? Patjetër. Po jo, po tani ne nuk kemi abatitor të shtëpisë, ja bëjmë. Shikon çita se ky është një problem. Edhe një gjë tjetër, për ata që ndoshta na shohin, ta shpjegojmë çfarë është abatitori, se themi abatitor, po ndoshta se kuptojnë. Çfarë bën abatitori? Unë në mendimin im është ky, që abatitorin e shpjegojnë e thon shpesh herë që duhet të kaloj si çdo produkt. Dhe mishi po të therret, tani nuk mund të konsumohet, do një 3 ditë të kaloj. Çdo produkt dhe pula, e njëjtën gjë ka probleme edhe peshku. Peshkut, në moment që sfiletohet, duhet të kalojë një temperaturë që, por jo aq sa e theksojnë. Është diçka që është duhet bërë natyrshëm, sepse të gjithë i mëshojnë kësaj pjesës abatitor. Duhet, por është procedurë që okay, ta marrim deri vonë. Deri vonë nuk është përdorur abatitori. Është kapur peshku i freskët, ka ardhur, është marinuar, do të thotë detit nuk kishim kaq pikërisht, ja urdhë. Urdhë. Sepse tash kur flasim për det, themi që avash në qikës të dedi ka kripën, i ka gjitha standardet e ruajtjes. Por, së fund, mi dashi për të bërnë qik më viral, bëhet abatitori si diçka e madhe. Do me thënë, neve e konsumajmë në shpi pa problem. E konsumojmë, po të këshiloj, që në moment që është i freskët, të këshiloj, në moment që e marinon, po të alësh në freskus, 1-30 minutë është jenë në regullë. Në freskus, do bëthe në frigorifer. Në freskus, po, 30 minutë, jemi okej, po je okej. Su unë kam qik frikë. Nuk ka, edhe njerë, peshkatarët dhe po të hysh me statistika, të gjitha vëndet që kanë peshk, është salmoni, është toni, ja të gjitha këto vëndet, të gjitha, po të shikosh, të hymë me këshu, të janë vëndet që kanë një gjatësin më të madhe.
është si mund themi ne që kanë dhe konsumimin më të madh peshkut. Jo, jo, e di pse e bëj këtë e bëj sepse e kam dëgjuar shumë herë dashi abatitori, abatitori. Shikon si stadionin, në moment që pastrohet, sfiletohet dhe çdo gjë është brenda standardit, dihet okay. Edhe mishin, po nuk e le të kulloj. Dakor. Pra nëse unë prej peshkatari, për mua është më rrezikshme pula se sa peshku. Okej, okay, le ta ham këtë peshkën pa që sot. Okej, okay, mirë, mua më bind. Se e kishe qitë. Sot Linda është ditë debate. Jo, më pse ditë debate me sot. Pjesën tjetër, po, po. Aty do ketë debat pas. Edhe aty do ketë debate, po s'ka lidhje me ushqimin. Tani sfiletimin. Tash i fillojmë me sfiletimin, ne do përdorim njërën pjesë ose i përdorim të dyja të kë njërën, të levregut. Njërën ka për të dalë koha. Po. Bëjmë edhe sfiletimin. Ta shohim nga ekrani. Linda, mund ta ndihmosh pak të lutem për të hequr përsit për kamerë? E vërtet. Faleminderit. Han çik Alban. Ti je dobësuar. A ma hati tash. Alban ka supë akoma. Po ishte e shkëlqyer. Ishte e shkëlqyer supa. E di, po prandaj se shkëlqyer. Nëse doni akoma ka këtë gjë. Po pa merak do vim aty. Tani. Do i birrava dhe asaj. Do i birrava dhe asaj. Jo se u prekupova. Të duhet majdanoz, më the? Po, po. Po shkoj të ta marrë. Po, okej. Okay. Okay, marrim majdanozin. Ndërkohë fatjoni bën sfiletimin e peshkut, e dy fileto. E hedhim aty të koshi. Të ndihmojmë apo e lëm aty? Okej, okay, shumë mirë. Çatçuni më çatçuni. Peshku me doreza gjithmonë, ë? Jo, unë përdora këto për të qenë më më trendy? Më më televiziv? Po. Se zakonisht në kuzhinë nuk të se je gjatë gjithë kohës në punë dhe mjetet aty i ke. Në çdo vend ke lavaman, në çdo vend ke. Un po përfitoj të tregoj zonjave si e ruaj un atë borxilokun, majdanozin, erzat e freska si ruaj në frigorifer. Sepse ka shumë mënyra, po për mendimin tim kjo është më efikasja. Mbush një gjysmë gote me ujë, masi e kam marr majdanozin nga tregu ku e kam bler, e vë kështu, i vë një qese sipër. Dhe kështu siç e kam, se sa do të ruaj në frigorifer, kjo mund të ruaj 2 javë, sikur e ke bler 10 duket. Por shumë ky majdanoz jo ka një javë që unë e kam bler. Po nuk duket. Ne kalojmë krah tjetër. Ku do ta vëm që të duket? Dalim nga krah tjetër. Okej. Se tash po përfitoj dhe ta tregojmë. Fation, ti e sfiletove hoqë edhe lëkurën në komplet? Po po. E gjitha. E gjithë lëkura. E, po këtu janë mjeshtra më të keqe. Po jo, e di më të kia. Po janë mjeshtra më të keqe, dhe do t'ja këtë janë mjeshtra. Pa kartë të pëtëset doja unë, dhe jam në regu. Qërë të duhet? Kartë të pëtëset. Kartë të pëtëset? Po. Ta pastroj. Jul ka kamera këtë të bëj një pyeti, që au ka bërë gjithë shefave të mundshëm që ka qëtë të tuar në studio. Tani, më thuaj jo njerë që pasaj të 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 I pari shef i ftuar në emision që thot gatuaj edhe në shtëpi. Po do gatuash se s'ke ç'a bën. Ja, e she sa më pëlqen. Jo, dhe ato tjerët mund të gatuanin, po zgjodhën që jo. Bravo. Tan bravo, bravo, bravo. Nuk po them se jam se edhe puna dhe oraret jam, po kur kam kohën, pse jo. Gatua. Bravo, ja shef ç'ishte i vend. Ndim më shumë, ndim. Bravo, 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 bravo. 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 Ore, bravo. Kemi sa muaj u bën, mos sa muaj po bën muaj të këtij misioni je vetëm i shef ti. Ke thon po gatuaj në shtëpi. Gjithon jo, jo nuk gatuaj. Do të më ndihmoj edhe çik se nuk kemi vetë. Mirë. Ti sa i Alban. Po. Çfarë të duhet? Tash kjo pjesa e halave. Po, a kapse halave. Me piskatore. Jo, kjo është pjesa profesionale që është pak. Edhe unë kam në shtëpi. Është kjo për të çto. Halat. Halat. Ndër arsyet se konsumoj shumë pak peshk janë halat. Jo, kjo është fileta dhe nuk ke asnjë lloj problemi. Heqim malat e pastrojmë. Ne kemi dhe syzes. Po, pra, ne jemi dhe këshumë, fatjon, jemi dhe qorra. Kemi dhe halet tjera. Unë kur e blej, blejtë sfilituar, kështu që e kam zhjithur. Po, kur se kemi atë piskatorën, a mu da me piskatorën dhe të vash? Atë dhe vetë lave. Nusës. Ka zhjithje. Pra mund ta përdorim dhatë. Oh. Ti hap un time në borxh se kam dy. Të vetullave për peshk, për peshk, jo jo për peshk. Të vetullave kursta ja. Kursta ja. Atë do të për vete. E ti me dhe hala. Po, mas ta pastroj do ta presim në feta sa më të holla, si që përjet krudo zakonisht. Krudo, po. Po, kam edhe një pyetje. Që dhe marinimi të dëbërtoj sa më shpejt dhe të marinohet sa më mirë. Karpaccio me çdo lloj peshku mund ta bëjmë?
Specific janë këto peshqit e bardhë. Okej. Por, ka dhe peshë që kanë halat i kanë kraunë në kundur, që që është pak problem. Levreku, koca janë më të pranushëm. Okej. Dhe më të shpeci procedura, dhe më të shishëm. Zakonisht mishi bardhë për dorë. Tashi do fillojmë me prerjen e... Po. Në momentin që do ta përfundosh me vajnë... Do bim dhe sosin. Sa ko duhet të ri në frigorifer që dysimore të ti, mjafton? Po. Që mund të konsumohet. Se abatitori është minus 20 gradë dhe nuk mund të alësh më shumë ti se dhe qësh akull. E kuptaj. A kuptun se dhe i batitori ka një sekret. Po flasë për neve që se keni kaluar në batitori. Neve e kemi marrë direkt nga deti. Po, nga deti direkt, gjusë mërë. A i peshkatari dëzështë të vonu sa ne, dhe kështë gëltitur. Apo i vendohës në pjatë direkt, e mendova se bëhesh një shushtë, përzeshin bashkë me atë vine gretë. Shumë keq, Ulka. Shumë keq. Ullu, 4. 4 more. Pasi e këtyre vjetave do e marrë një 4 më të ne. Ke Karpaqo more 4. Ke tjera 10. Ska që e merë 10 për ta ngrënë kjo, që ke? Shkëlqej, jam zënsje e daluar. Me mira je. Albani ishte, po së shma. Më falë, ke parë ti një ngrënë se kesh? Jo, ti t'jep shumë knajsi. E pra si puna ime. Dhe mua më përqenj njerëzit që t'japin knajsi në ngushë. Unë kam t'in bjë që edhe kur i gatuan, a i këshu ha pak, ose po e ha më vondhët dhe se ha fare. Ka edhe kështu, dhe nuk m'jep knajsi kur gatuaj. Ndërsa kur njerëzit ta në është... Jo, unë kështu jam gogja konsumator. Unë në shpi nuk bëj nazë, asë një loj produkti, asë një loj gatimi nga mami, nuk ditë kemë bërë në njerë. Jam kështu, bedhe mbaroj shpi. E ke smundje profesionale. Jo, sa herë, biles babi sa mundohështë që mbushte një gotë raki për të ullur në tavolinë, unë isha që. Marohë më frushtë dhe më sa ullë. Edhe unë a shpejt. Që së është mirë, po... Pationi është një nga ta djemë të rinjë, shefa, që gjanëm dhe a që i risë është. Sa e ke njësur ti? Sa vjeqë ke qënë? Kërë ke njësur kushinën? E kam njësur herë dhe kam paspunuar në për këto lokalet e dasmave në fillim, që nuk ta jepshin mundësine... Për të mësuar. Edhe për të mësuar, për për t'i bërë gjërat si që janë sot. Sot me fjallë është pak më... Do të kryosh diqka, do të meresh me diqka e bënë. Më përpara ishte pak si ushtri kjo punë a guzhinës, sepse do të bëja dhe gjënë që do të thonin dhe po të rinë një repart, nuk dilje do të reparti tjetër. Më fjallë të të linin të reparti kërë kam filluar unë dhe perimet dhe rria aty mund të plakeshe aty. Se është me reparti guzhinë, a? Sepse nuk mund të përzien perimet me mishin. Atëherë, ku e fillon karierën, dikush që shkon në guzhinë? Përveze të lavamani. Unë sugëroj që më e mira është ta fillojnë atje, ku the ti, të lavamani. Okej. Po sepse nuk mund të kërkosh... Delaria pjatave. Nuk mund të kërkosh... Nuk mund të kërkosh logarinje së përstensur. Sepse ti nuk e di kohën sa vonon, gjëja. Në gjdo repart që po e ke kaluar, gjdo repart ti vetë, ti e di sa vonon. E, vërtet. Dhe të vjena i mbarova, më thëtë. Si mbarova ti, kur kjo gjëja do një kohë caktuar për në mbaruar. Ti vetëm për e gjeni. Ose vetëm për e ka futë dhe rukë, ose ka lakë, shu të qezme, ata ka sjellë. Se a i thot unë jam, si jam, me mendonë punën të vedën. I bi shkurt. Bije të këty, pesha bije të këty. E vërtet. Problematika, do të thrasin sala, i sala plot do të thrasin, unë ma thrasin shpak të lutëm se... Salata... Së është e lërë mirë. Në kupton? Dhe ashtë më tepët është që dalë është fluksi e tjere, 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 të përbalësht dhe me klientin, më vësa i duruar do t'jesh. E kupton. Është i vetëmi pozicion që do t'jesh te imansi i duruar. Me furnitorin, me gjitha hierarkin që ka biznis. Shë komplekse, e vërtet. Dhe një moment mosjesh është dhe gjithë gjithë dhe shkendë. Tani unë kam 6 minuta ko nga kjo momentet tutje. Unë jam gati të ashi direkt, po, jemi gati. Vetëm sosin në bëjmë bashkë. Sosin, salcën? Salcën, po. Kjo që nga dhe fikse, që nga me... Po, i kemi marrë të gjitha masa. I kemi gjitha gjërat në këto. Të lutem se... Limonin të ashi. Ka ishte 200-300 gram vaj ulliri. Po. E ndjenë ndryshimin? Kam një pyti për Fatjonë. 2-3 kokra limon? Se me Fationin kam gëtuar edhe herë të tjera. Në programit të tjera. Është kënajsime të galban gjithmonë. E ndjenë ndryshimin. Të bëm për vete dhe të jep shumë të mikë pritin e shpiz. Po pritë se këtu së është vetëm Albania. Po pritë se këtu së është vetëm Albania. Julka një mirridur. Mëllini... Julka një mirridur se Julka dhjet si personaj. Mëllini ta mbaroj, mërë. Mëllini të flasë, mërë. Dhe Julka një po thoja, po thoja, që është knajësia, është ndjenë ndryshimin, sepse herën tjetër, kërë kemi gatuar me Fationi, kam qënë vetëm unë. Ndërkohë tani, është Julka, jeti,
përveç logos, përveç studios e tjere tjere, pra është pak më komplekse. Ull ka djetë se kush është kushtë. Një përgjigje në dhe. Po djetë se kushtë. Jo, Albanin të gjithë, po Juli djetë, nuk ka nevoj për marketing fare. Të gjithë e njojnë. Jemi rritur me këndë. Bëjmë shaka, bëjmë shaka. Sa rëzishim me shoqen, digjoshim muzikë. Ja, pra doli! Një spajtuar qifte, moj, e mbanë më. Dhe kam lidhur qifte. E pra, doli, doli! E, qanim të krevatja, dhe me kufjen vesh. E, shikonë! Po foto ishte atë si për krevatit? Po ka qira ato Nokia dhe dire këshu me kufje, që s'ka pas mundësi. O, sa, bukë, sa, bukë, e shikonë! Pra ka që fjesht, dhe me thënë? E njëta procedurë, po ti ndash veç e veç me tel, kryohet majoneza. Po, mjafton. Mjafton, po. Kaq, kaq pak. Po se ka bëhet majonezë pastaj. Alon, dhe digjet si salcë pastaj. Ua, shi si u bëhet. Pra, kaq pas ka që në fat janë. Kaq ishte, me kaq ishte. Ne mendojmë kushe ti që qa bëhet. Qa bëhet, qa shkenë se bëhet, ja urdro. Ka që thjesht, ka që thjesht. Ja ti dhe ka majdanoz të ashtë ti, unë dhe vendosë të dhe ne jemi gati. Ku e do majdanozin, që ta zbukur është pjatën. Ti dhe jedhësh pak piper në fund farë, se është e vetë mja pjatë që e pranon piperi në maksimum. Tani, vetëm një sekundë, ta pozicionoj unë mirë, mirë, mirë për kamerën. Oke. Pritë fatjonë se kemi ca sekretet vogla televizive dhe kemi ca kamera në ca cepet të ndryshme. Kjo duhet ta fokusojnë mirë recetën, se kjo është shumë rëndësishme, e kemi regulle, ja, shi. A, mrekulli. Ndryqon. Nuk e di. Dhe tani, Fatjon, këto duhet ta fusim në frigorifer dhe ta lëmë për 30 minuta minimalisht për para se të konsumojmë. Se mos e hani. Se mos e hani. Jo, jo, jo. E landi nga regjia, se mos e hani, 30 minuta. Kam përshime që se kanë qef krudën. E ke qef krudën ti? Ufa. A, ja. A, na figu. Në shishe verë të bardhë, të shkon dita vaj, pastaj. O, po, si të posta një kështu, në gjesë, që në gjesë. Të shkon dita vaj. Ja, e vendosim dhe majdanozin. E kemi verën, po, e kemi nga përgatim. Alban, kjo është... Do që tapim shishe 3.000 lekshë. Një karpacho levreku. Ua, sa i mirë. Ose shqipruar fare, fare, fare. Levrek me dhaj u liri dhe me dhaj marinuar. Pa. Dhe të lumë shinduar. Të lumë shinduar të Fatjon. Të lumë shinduar. Ta po zbutman pishin ka shumë e thjetë. Të njëtën procedurë mund të bëjmë edhe me tartarin? Po, dhe tartari, për tartari mund të marinosh, ta lësh një tas dhe pastaj e dekoron. Ka një procedurë që... E, bëngë shumë e forma. Kjo duhet një qikë shumë. Kjo duhet e hollë. Duhet bërë qikë fresh, direkt, më gupton? Sepse shkatrohet, nga talivizesh nga pjata në pjatë, kështë tartarin, po ta vëshë më ndosë është me një enë guzhine e përdurë ku të duash përse. Qa ndryshimi ka kjo me qeviqen? Aaaa, me qeviqen, është shumë e mirë qeviqen. Shqy, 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 shqy. Me fjallë të dy, të gjitha këto pjatat janë një përbërës dhe... Që bënd gjithë diferencen. Po, që bënd gjithë diferencen. Me fjallë, mund të themi me këtë lloj salce mund të marinim dhe gjuhën e viçit. Me këtë? Po, me këtë lloj salce mund të marinosh dhe gjuhën e viçit. Mund të marinosh dhe shumë e shumë produktet dhe tjera. Por në stilin e karpachës që i prenë hol. Hol, oke. Po të shikosh në të gjitha restoranet e Tiranës i ke, si pjata. Me fjallë, krudo, të gjitha këto janë një familje e të nxjerrit të gjërave. Carpaccio, crudo, crudo di Parma, të gjitha këto janë një. Me fjallë, një procedur kam për nëzirë në tyre në pjata. Oke. Të lumë shinduart një rëfsh. Të lumë shinduart. Të lumë shinduart. Dhe na iluminove, me thënë të drejtë. Po, na ushë disa dushime. Abatitorin. Abatitorin. Binda, do bëjmë carpaccio në shtëpia, po jo? Po dhe do e bëjmë. Për e rëtë parë, do e bëjmë? Po se unë e marë faktikisht peshkun sa del nga deti, nga peshkatarët. Por a marë karpashë nuk e kam bërë se kisha frikë, jo a i krimri, a polinë, që shka jemë. Do bëjmë. Frikë është, po të hyshë, nuk do të shofër zhënë më fjallë me në këmë në tokë, se... Dhe del dikush dhe thot që Carpaccio edhe abatitori dhe këto është... Nuk jetohet në shpitë. Ashtu është edhe mishi. Unë nga matëtime në shofë, kur e thot dikush të gjithë, thëmë po mirë. Ti një problem ka dhe mishi. E, vërtet.
pula përdoret 70% gjithë botën, ti në problem. Kapula është më rrezikshme se këto, kështu që unë i shoh me këtë këndë vështrim. Ti faleminderit. Faleminderit. Si fusin fare në batitor, pjesa më e madhe. Ashtu ë. Po është i fresë dhe na deti bile si qëron gargalecat, shumë klient italian që vinë në Shqipëri, ostrike, dadër, që dadër nuk lejohen. Nuk lejohen. Themi, por që vinë edhe nuk duan, t'ia dim për abatitorin. Na shtrydhë merr ha dhe ikën. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ne kemi marruar edhe koha. Reklama, kthehemi pas pak, reklama.